Piktura më e mire për zgjedhur nga ekspozita e mbajtur në Galerinë e Teatrit të Qytetit e përmbylli aktivitetin 16 ditë aktivizimi kundër dhunës në baza gjinore. E mendoj që Ajncës meriton edhe më shumë, mirë po sonte nuk kemi më shumë mundësi përveç se një mirënjohje. Ajo është Eliza Kastrati, nëse është të tërë. Drejtoresha për kulturë, rini dhe sport me këtë rast ka thënë se çfarë do qoftë dhuna është dukurie shëmtuar dhe duhet luftuar. Përshëndetje këtyre të rinjve të cilët e bën një aktivitet 16 ditë me një moto shumë interesante, dhuro buzëqeshje, fal dashuri. Dhuna, çfarë do qoftë ajo, është një dukurie shëmtuar, prandaj duhet të luftoni. Duhet të luftoni të fillojmë prej fëmijëve e drejtë të rriturit. Unë ju përgëzoj juve dhe do të përkrahemi gjithmonë kur ka kso aktivitete. Edhe drejtori arsimit komunal Nazim Gagica ka thënë se këto 16 ditë aktiviteti kanë dhënë mesazhin sensibilizues me tendencë që të sjellet një ekuilibër në standardet e jetës në shoqëri. Faleminderit shumë që na dhurohet këtë kënaqësi radhëtor për këto 16 ditë aktivitet sa i përket prezantimit të vlerës së shtuar që quhet art nga nxënësit e shkollave të komunës së Gjilanit dhe natyrisht mesazhin që bartët ju për të 16 ditë për të sensibilizu dhe për me tendencën për të sjellë ekuilibër standardin më të lartë, standardin moral në raport me dhunën në familje, një prej dukurive, si që përmend dukurive të shëmtume, një prej dukurive të bartme në përshekuj, një dukuri që akoma është prezente jo vetëm në vendin tonë, për në vendet më zhvillume, dhe natyrisht kjo iniciativë, këto aktivitete, bashkë me ju, gradualisht që ne do të shërënjosim. Po ashtu, fjalë rasti, pati edhe kryetarja forumit të gruas, një herit edhe deputete në Parlamentin e Republikës së Kosovës, Lirie Kajtazi. Me këtë motto të shkëlqyer, që duke dhuru buzëqeshje dhe falë dashurin të avrasim dhunën, dhe kush ma mirë se gruaja minore ka kuptu edhe formulen minore të barazis. Një formul të cilën jemi përpjek të reflektojmë edhe ligje zona, cilat dërpojnë barazi në format të ndryshme. Ne ishim bashkë dhe Prishtina dhe gjithë përgjithsisht në angazhimet tona për më shumë drejtësi, për të gjithë në mënyrë që të vinë shprehje potencialet e të rinjët, potencialet e gruas dhe përgjithsisht potencialet e shoqërisë. Protagonistët e projektit 16 ditë aktivizimi kundër dhunës në baza gjinore, Arta Maka dhe Qëndrim Kçiku, kanë ndarë mirënjohje për drejtoreshën e kulturës, rinisë dhe sportit, Shpresa Hajdari, koordinatore në zyrën për barazi gjinore, Lindita Salihu, drejtorin e arsimit, Nazim Gagica, drejtorin e shkollës së mesme të artit Pamor, Roland Masurica, psikologes klinike, Afrdita Kçiku, mirënjohje kanë ndarë gjithashtu edhe për gjimnazistët që luajtën në shfaqjen drejt paqes, për sociologun Bekim Selishta dhe psikologen Ema Salahu, që me këshillat e tyre ndihmuan në realizimin e shfaqjes. Gjithashtu, mirënjohje janë ndarë edhe për të gjithë ata që me kontributin e tyre mundësuan që përmes fushatës 16 ditë aktivizimi kundër dhunës në baza gjinore. Ndërsa, u dha edhe një dokumentari shkurtër i përgatitur nga Televizioni Vali lidhur me të gjitha aktivitetet që janë realizuar nga OJQ Gruaja Hyjnore e mbështetur nga Komuna e Gjilanit dhe UN Women.